Ish krye negociatorja e Kosovës në dialogun me Serbinë në Bruxelles, Edita Tahiri, ka thënë se qeveria Kurti po bën propagandë për ndryshime thelbësore në veri të vendit. Pas sovranitetin e shtetit plus me protektorat të shtuar, forcat e KFOR-it po shtohen çdo ditë në veri. Propagandat e qeverisë se ka bërë ndryshime thelbësore në veri janë të pavërteta. Në veri nuk funksionojnë gjykatat e Kosovës, nuk funksionojnë katër komunat, nuk paguhet rryma, madje as faturat e rrymës nuk ju kanë shkuar qytetarëve, shkroi Tahiri në Facebook. Si pas saj, i vetmi institucion që funksionon është policia e Kosovës, por pa policë serb, duke shtuar se në qeverit e kaluara e shtrim sovranitetin në veri, i vendosëm të gjitha institucionet e shtetit aty, e vendosëm kufirin me Serbin, madje shënjuam edhe pikat kufitare. Tahiri ka thënë gjithashtu se Kosova ka cënuar marrëdhënien me Shtetet e Bashkuara të Amerikës si asnjëherë më parë dhe për këtë ka vajsuar kryeministrin Albin Kurti, të cilin e quan mashtrues e të padishëm.